Miqtë Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje dhe mirë se vini në zona 30. Le të shpresojmë që kënga që sapo dëgjuam me pamjet e kombëtares nga stërvitja e fundit le të këndohet në mas ditën e nesërme në Dortmund nga tifozët kuqezi, të cilët do të jenë pranishëm në ndeshjen inauguruese të Shqipërisë në European Itali-Shqipëri në orën 21 të mbrëmjes të shtunën. Europiani tashmë ka trokitur dhe sot në mbrëmje do të startojë gjithçka në stadiumin Allianz Arena në Munich, ku Gjermania, organizatore e këtij kampionati europian, do të presë skuadrën e Skocisë, një Skoci që do të ketë një mori tifozësh të pranishëm në Allianz Arena, duke patur parasysh edhe rrugët e Muniut, të cilat janë mbushur me tifozë skocezë gjatë këtyre ditëve të fundit. Do të flasim për nisjen e kampionatit europian, do të flasim për kombëtaren shqiptare të futbollit, se si pritet të jetë e pranishme në ditën e nesërme në ndeshjen përballë Italisë, me një njohës mjaft të mirë të futbollit, specialistin profesor doktor Mehmet Spahiu, të cilin unë kam në studio. Profesor, përshëndetje, mirë se erdhe. Kënaqësia ime. Përshëndetje edhe ju. Profesor, pikë së pari e nisim me kampionatin europian. Një europian me 24 skuadra, ku merr pjesë edhe Shqipëria, por ka patur shumë skuadra të cilat janë, le të themi, surprizë. Gjorgjia që u kualifikuar për në Europian. Si e shenë në tërsi këtë mori skuadra, cilat janë pranishme në këtë Europian, dhe kush mendonë se mund të arrit bëj maksimumin, dhe kush mendonë se mund të jetë surpriza? Them që ardhja e Gjorgjisë, që ju e vequt si rast, ndoshta organizimi Europianit me 24 skuadra, ka dhënë mundësi që edhe disa të tjera për herë të parë ta prekin Europianin, ndryshe kur ishte me 16 skuadra që kishte shkallë vështirësie më të lartë. Megjithatë, skuadra kanë ardhur me merit, nuk ka pas një skuadër që ka ardhur me vështirësi aksidentalisht, por pavarësisht diferencat në nivel ekzistojnë, sepse ekipet e mira si gjithmonë ato në evente të tilla, siç janë Gjermania, Spanja, Franca, Italia, Anglia, sigurisht që këto gjithmonë janë elitë dhe asnjëherë edhe kur çedojnë pak nga rritjet e tyre, prapë mbeten skuadrat nivelit të lartë. Ndërsa në rast se bëhet fjalë për në një surprizë, unë them që zakonisht këto befasit kanë ndodhur në kampionate botërore, meqense kemi shumë kombe dhe aty nuk dihen dhe informacionet janë më të kufizuar, po Europa e njeh mirë njëra tjetrën. Edhe them që ndoshta nuk do të ketë në një rezultat surprizë, gjithë se cili ndoshta do të marrë atë që meriton. Ndërsa për skuadrën tonë, unë them që skuadra jonë ka ardhë me dinjitet dhe me sigurit plot në të kampionat. E prisje që të ishte një performancë tillë në eliminatore për kontarën? Në fillim isha pak skeptik, mirë po ardhja me merit ishte sepse me atë fitore që skuadra jonë bërë në grup me Çekët, ajo ishte një diçka e veçantë për mendimin tim. Megjithatë, unë gjithmonë e kam si rezervë se që me këto skuadër lindore, me këto ka shkallë në të lehtë vështirësie. Do kur kanë grup ekipe perëndimore që kanë peshë dhe financa të pallogarishme, sigurisht këtu ka vështirësi. Megjithatë, deri tani skuadra jonë themun ka barazuar atë rekordin e De Biazit që arriti ty në Europian. Por ka një ndryshim. De Biazi, ekipi përfaqësues në atë periudhë, bëri një fitore në grup me Rumaninë, pra mori 3 pikë. Tash i shohim nëse ne do ta barazojmë këtë rekord apo do të arrijmë ta thyjmë dhe të kualifikohemi në grup. Megjithatë, unë nuk jam shumë euforik për këtë pjesë sepse niveli i futbollit tonë është më modest, pavarësisht se në përbërje ka lojtarë me shumë eksperiencë që luajnë gjithë nëpër kampionate të mira dhe skuadra është goxha e motivuar, vjen nga një lojë me rezultatet mira dhe ka besim. Por këtu, në rast se fillojmë me ndeshjen e parë, për shembull, që është Italia, unë them që çdo skuadër në grup bën llogaritë veta. Te grupi jonë, për shembull, që të kesh siguri për të kapërcyer grupin, spaku të duhet një fitore. Duhet një 3 pikësh patjetër. Dhe pastaj bën llogaritë që të duhet pika e katërt, apo duhen 5 varet si vinë rezultatet e grupit. Kështu që Italia, në llogaritë e veta, jam i sigurt që pikën më të lehtë për të marrë 3 pikë tek ne, jemi ne. Pavarësisht nga shkalla vështirësisë që do të ketë me skuadrën tonë. E para dhe e dyta, këtu me skuadrën tonë,
po t'i vejnë re edhe në historik, skuadrët që ofshin edhe t'kalibrit mardhë, dhe që kanë dësht luin me qarkullim topi, me akademizëm, me... Spanja, Gjermania, loj, kështu, duke me ndu se do kalojnë, kanë pas shumë vështirësi, ma dje, edhe kanë humbur. Dërsa skuadrat, qoftë një niveli edhe më modest, që kanë luftu fort, që kanë luit pressing, që kanë ushtu presion dhe kanë qenë mirë fizikisht, këto e kanë dominu lojën në ekipin tonë dhe kanë fitu. Unë them që Italia, sot, do më thonë në ndeshjen e radhës, nesër, do tjetë një skuadrë shumë luftarake, sepse ata e kanë edhe në gen këtë mënyrë loje, dhe ato kanë ndeshjen e parë që mendohet që tre pikshin vetëm këtu mund të kërkojnë në çdo kusht, ndërsa me tjerë do të kenë me shkallë lartë vështirësie. Për posë kësaj janë dhe kampionët në fuqitë e Europës, por doja të ndalen pak tek me që përmëndën De Biasin. Ishtë trajneri kombëtarës shqiptare të futbolit, Gianni De Biasi, ka bërë një deklaratë, duke thënë se jam krenar pasi kam dhënë dhe unë një kontribut për të bërë Shqipërinë atë që është sot në Dortmund, do të ndjek ndeshjen si i ftuar nga Federata Shqiptare e Futbollit, por nuk harroj rrënjët e mia dhe do të bëj tifo për Italinë. Kjo është normale. Edhe pse ka pasaportën shqiptare? Kjo është normale fare, domethënë, është normale. Një italian i lindur, i rritur në origjinë, në ngjakjen e gjitha, përkohësisht siç e ka ekonomia e tregut, domethënë, erdhi, konform një kontrate, kontriboi, mori meritat e veta, dhe është normal që ashtu i takon. Dhe me që jemi tek trajnerët, kalojmë ajo që ka bërë bujë ka qenë deklarata e trajnerit Edoardo Rea. Kur është pyetur për Silvinjon, ka thënë që ai është i mirë, bëri një punë shkëlqyer dhe arriti suksesin duke merituar kualifikimin, gjeti themelet mbi të cilat mund të ndërtonte një grup që në mas të madhe ende më përket mua. Të gjithë djemtë e mi, përveç Hoxhës, ansorit të Dinamos së Zagrebit, Ramadani, Aslani, Gjimshiti, Mitaj, Bajramin e binda unë të vinde me Shqipërinë, Broja ishte i ri, Manaj është një tjetër fëmijë imi. A jeni dakord me këtë deklaratë të Rejës? Shiko, kjo do pa në dy plane. Dhe më thonë, në rrasë se i referohemi pikërisht analizës që bënë Reja, në një farë mënyre, kjo pranohet sepse është realitet. Por kjo nuk do thotë që kur vjen një trener, duhet largohi 25 futbolistë që ka morë treneri që ishte, dhe të na gjej 25 të tjerë. Ne laj thaj, këto janë futbolistët tonë dhe pamërsisht, ky ka bërë seleksionimin e ti dhe që janë futbolistë që i kanë bindur, ky ka vazhdu të ndërtoj punën e ti me këto futbolistë dhe ka bërë të ndryshimet e vogla që është normal që ndodhë kudo. Kështu që kjo nuk do të thotë që vlerat edhe puna e Silvinjos të rumbullakoset me këtë deklaratë të Rejas, por edhe Reja ka të drejtën e vetë sepse ka qenë një seleksioner i zoti që e ka pru grupimin e skuadrës deri këtu, dhe kjo vlerë duhet, dhe kjo merit duhet vlerësuar. Profesor, kush nga lojtarët të ka surprizuar më tepër, dhe themi gjatë eliminatorëve, edhe gjatë këtyre dy ndeshjeve miqësore të zhvilluara, kush ishte surprizë për ty që... Jo, kështu më thonë drejtën një... Befasi, nuk kanë në një befasi s'kishte, po ndoshta ky Bajrami është më i konsoliduar, dhe noshta shpresohet për shumë, po mos ketë më tepër pompozitet se sa vlerë Broja. Megjithatë ai është me cilësi, me të ardhmë, me gjithçka, por në fund fundit ky do të jetë një test shumë domethënës për atë, ose do të jetë një flus kësa puni, ose më të vërtet është një futbollist me cilësitë që ka që do të garantojë dhe do të jetë titullar absolut në skuadrën tonë. Broja në fakt ishte një çështje përpara se Silvinjo të shpallte listën përfundimtare me 26 futbollistë që do të merrte me vete në kampionatin evropian Gjermani 2024, një listë që solli polemika të shumta, pasi u la jashtë një sulmues që ka luajtur të gjitha ndeshjet eliminatore si Sokol Cikalleshi, apo Myrto Uzuni, apo Kedi Bare. Por, ajo që bëri më tepër përshtypje ishte Cikalleshi. Si e peti këtë vendim të Silvinjos? Unë e pash përveç pjesës sportive, pash i qikë dhe më larkë, sepse që Silvinjo, këto tre futbolistë nuk i ka grumullu dhe ngrijet si problem, unë themi nuk e shofë si problem, se në fund fundit trajneri gjithmonë bërë ato korrigjimet e veta në përputhje me idenë që ka ai për të ndërtuar skuadrën. Por Cikalleshi, ndoshta, kohë më parë, mund të ketë pas në një preferencë në marrëdhënie, ndoshta me Rion Velin, do thoni ju për që lidhje ka kjo, po ka dhe i lidhje tjetër të më përparme se
kur Duka konkuroi me Finën për qenë president i Federatës së Futbollit, Velia i deklaroi që tha ne nuk do të lejojmë sa që Llumi Shijaku drejtoi futbollin shqiptar. Pra, po t'i kalojmë gjërat edhe në marrëdhënie, domethënë më larg, ndoshta te i kalojnë edhe pjesën sportive se në fund fundit Çikalleshi nuk është një lojtar se ula Panajot Panoj është ekipit kombëtar. Është një lojtar i mirë, unë e vlerësoj si futbollist, është te grupi që hiku apo erdhi plus minus është shumë i vogël dhe i pandjeshëm në skuadër. E kuptoj. Profesor, do të ndërpresim pak bisedën së bashku, sepse do të bëjmë një lidhje të drejtë për drejtë nga Kölni i Gjermanisë me një grupim të tifozave kuqezi, të cilët kanë mbërritur atje, nuk janë vendosur në Dortmund, sepse nuk kanë padur mundësi të akomodohen në një ndër hotelet aty, por janë vendosur në Köln, rreth 1 orë larg nga stadiumi ku do të zhvillohet ndeshja midis Italisë dhe Shqipërisë. Ne do të lidhim në këto momente në Skype për të mësuar se si e kanë shijuar ditën e sotme dhe si janë përgatitur për ndeshjen e nesërme. Çuna, ju përshëndes. Mirë se vini në zona 30. Përshëndesim studion, përshëndesim Shqipërinë. E presim me padurim nesër atmosferën dhe ndeshjen Shqipërinë kundra Italisë. Kena tifozë tu, kuqezi, TKZ, të gjithë. Janë elita, elita tifozave, janë elita tifozave. Edhe jeni padurim me prit ndeshjen nesër. Nga e ndezët studion me këtë këngë, Çuna, do doja dija pak se si është itinerari që do të zhvilloni ditën e nesërme. Kjo është i fillim sa për nxemje, po akoma s'keni pa gjë çfarë. Si është itinerari që do të ndiqni ditën e nesërme drejt stadiumit? Në Shqipëri thonë që janë 3 milion, Italia është më shumë se ne, po nesër komandohet stadiumi Made in Albania. Nesër është kuqezi. Lojtarët janë 12 kupë. Çuna, ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje Skype në ndezët pa diskutime dhe studion e zona 30 dhe letë jetë një augur i mirë për kombëtarët shqiptare ditën e nesërme përballje skuadrës së Italisë në mbrëmje në orën 21. Profesor, rikthehemi bisedës së bashku. Thuhet që do të jenë 30.000, ndoshta dhe më tepër shqiptar në stadium, me që jemi pak e tifozët. E mendoje që ndoshta Gjermania do të pushtohej nga shqiptarët? Ka qenë të parët që kanë mbërritur dhe janë pritur në mënyrë masive. Domethënë erdhën të gjithë punët në një mënyrë të tillë që vjen kjo ditë, me thënë drejtën jam i befasu. Edhe që të jetë një stadium perëndimor mbush me shqiptar, kuqezi, ka qenë e pabesueshme për ne, domethënë ka qenë një prallë. Se hera herës shkonin grupime kështu të interesuar kur ndiqin ekipin kombëtar jashtë, por kjo që do të ndodhi nesër, them, nga pikpamja spektakolare, ka përqenë e veçantë. Është e vërtet. Profesor, si e sheh Italinë si kampione në fuqi, me ndryshimet shumëta, me trajnerin, Igën Mancini, vjen Spalletti, një trajner që erdi si kampion me Napolin? Unë Italinë gjithmonë e kom pa si favorite, edhe kur ajo ka dështu, sepse Italia në genin e saj dhe në shkollën e saj të futbolit, në momente kur i del situata që duhet luftoj me çdo kush për ta kap, ato nuk janë më futbolist, po ato janë të papërmbajtshëm, janë të përbindësha. Dhe bëjnë atë që nuk e mendon kërkush. Kështu që në rast se bëhet fjalë për grind, për gen sportiv, për temperament, për të marrë maksimumin e saj, kur i duhet, italianët e qisin. Por hera herës kanë tregu që në neshet e grupeve, shpesh herë kanë bërë edhe neshet të dopta, neshet të mërzishme, edhe neshet që nuk kanë dhënë shpresë. Kështu pat ndodhë që mund t'ju kujtohet mirë, dhe në 82-shin Spanjë,
Gujtohet ka qenë ndeshje grupin ndeshje me tre barazime, mos gabon. Ndeshja e parë me Polonin, që ndeshja më e dobët e kampionatit, 1-0, edhe ishte një bile u erdhi deri aty sa u vlerësua si një tulpi i Italisë. Po arritën deri aty që sa ju hap drita dhe pan që mund të jenë ato, ato e realizuan dhe bën një spektakël me Gjermaninë në finale. Kështu që edhe kur dolën kampionë e Europës, nuk e mendoj kërkush që Italia do të ishte kampion në Europë për shumë ndryshime që kishte, për vështirësitë e grupit e për gjitha, por e mori vetëm me luftë, me grind edhe me disiplinë taktike. Taktikisht ato janë rigoroz, janë shumë të bindur dhe nuk të falin. Profesor, sa ndikon euforia në mbërvajtjen e një ndeshje, në mbërvajtjen e lojtarëve, në mbërvajtjen e skuadrës së gjithë? Sepse po ta shohim të gjithë shqiptarët i ka kapur një eufori e madhe për sa i përket kalimit të grupit. Do marrim fitoren me Italinë, do marrim dy barazime, do mposhtim Kroacinë. Domthonë janë aludime të shumta. Sa ndikon kjo realisht tek skuadra, tek ekipi, tek lojtarët? Tu nga pikpamja psikologjike, besimi në forcat tuaja me euforinë i ndan një vizë holl e papërfillshme. Që të kesh besim tek forcat e tua për të realizuar diçka, sigurisht që është një vlerë dhe këtë duhet ta motivosh. Mirë, por kur kjo kalon në eufori, se ti mendon se të përket gjithçka dhe do arrish gjithçka, kjo është vdekje prurëse. Unë them që pavarësisht të shpompu në media, ekipi brenda vetes nuk e ka këtë eufori. Unë kam mendimin që ekipi ka besim dhe do të mundohet të bëjë gjithçka, por më tepër kjo eufori është gazetareske, se sa brënda për brënda ekipit, dhe trajneri nuk duhet ta ketë këtë eufori, bile i do ta ketë merak dhe kujdes do t'inicioj dhe do t'ngulmoj për tjetërën. Dhe them që skuadra do t'ketë besim për të mërë një rezultat pozitiv të spaku. Spaku të mendoj që mos ta humbi neshën e parë, por asiherë nuk mund t'jetë euforike që t'hy për të mposhtë Italinë edhe që t'vazhdoj grupë. Unë mendoj që në skuadrë brënda më tepër ka besim se sa eufori, sepse i din edhe vlerën dhe forcën e kundështarëve. Profesor, si është e mundur që shumë lojtarë, ndoshta edhe nga këta aktualet që janë të kombëtarja, marë rastin e Yasir Hasanit, Ylber Ramadanit, që kanë luetur në Shqipëri, tek Partizani, dhe nuk kanë rënë syt e trajnerve respektiv të kombëtares në atë kohë, largohen jashtë, dhe më pas, me njerë, thritën në kombëtare. Çfarë ka futbolin në Shqipëri që, dhe themi, e lihet jashtë nga trajnerët e kombëtare? Sepse po të shohim edhe lista aktuale, nuk ka asnjë ekip, një lojtar nga superiorja. Shiko, ne duhet jemi të ndërgjeshëm që mënyra e garës jashtë, mënyra dhe organizimi procesi stërvitor jashtë, regjimi, jo në kuptimin e regjimi ditor, po regjimi sportiv i gjithë kampionatit ka një status tjetër. Ndërsa këtu ne i prekim dhe i shikojmë që duam ose duam ne ka diferenca me ato që kemi pa dhe që kemi prek jashtë. Kështu që ndoshta jo se trajneri prihet nga ato që luajnë jashtë, por se arrit kuptoj dhe të shofi që ato janë më të vlefshëm se sa futbolistët e kampionatit tonë. Se këtu për shembull në është komendja që edhe trajneri Kroat, ku që dhe Dinamo, nuk ishte shumë i vlerësuar, se ishte trajneri në Shqipëri. Po, shkoj atje me një diçka tjetë dhe rriti atë që Kroatia se ka rrit për jetë tjetëve. Dhe më thënë, këtë gjërë në futbol si dhe mos, ndodhin shpesh edhe pikërish këto momente, këto përbëjnë lajmë edhe surprizë në futbol. Kur nga hiqi, në thonjë zë e themi, del një skuadrë, del një futbolist, del një trajner. E vërtet. Flasim pak edhe për arbitrin që do të vendosë drejtësi ditën e ndesërme në Signal Iduna Park në përballje midis Italisë dhe Shqipërisë. Do të jetë një gjerman si Zweier, i cili ka patur, le të themi, probleme të shumta në vitin 2004. Se për çfarë bëhet fjalë, ndjekim këtë insert. Histori interesante, në 2004 akuzohet dhe e pranon dhe vetë në federatë që kishte marrë 300 euro për të favorizuar një skuadër. Pas 5 vitesh, lihet në arrest dhe rikthehet të arbitrojë në Bundesligë dhe tashmë do të na arbitrojë ne me Italinë. Një arbitër me problem, me njollë në biografi, le ta themi. Po. Unë për
për konceptin që kam për Gjermaninë, për gjithësi si komb, si shtet dhe si futbol, them që kjo është një çudi. Dhe nuk e di se si e ka gëlltit Gjermania, por në fund fundin ne duhet të shohim këtë pjesën tjetër. Me sa duket këtë lloj edhe federata ka mbajtur të fshet. Po. Këtë lloj kombesh, këtë lloj nivelesh me sa duket, to nuk e njohim ndeshkimin e përjetshëm. Merr ndeshkimin dhe vazhdo rrugën. Me sa duket kemi ardhur që ne nuk e gëlltisim dot dhe nuk e pranojmë si gjest. Është vërtet. Profesor, sepse jemi dhe drejt fundit, kështë e si skuadrën që mund të shkojë deri në fund këtij turneo? Është përfolur Anglia, Franca, si dy nga skuadrat favorite, por asnjëherë dy skuadrat favorite ose skuadra favorite nuk i ka shkuar deri në fund që të ngrejë lart trofeun. Anglia madje ka vite që it's coming home, po kthehet në shtëpi trofeu, po... Unë shof Gjermani, Angli. Këto dyja mund të jenë rivale, jo finalist, por domethënë këto mund të jenë rivale për të fituar titullin. Për të fituar titullin. Edhe Gjermania, edhe pse me probleme, mund të arrijë deri në fund. Gjermania është skuadër që jo që përngjan me ato që thanë për Italinë, por ato në momente të tilla me grupimin që kanë, me llogaritë që bëjnë, me studimet që i bëjnë skuadrave, me korrektësinë dhe disiplinën e rrep taktike, ato kanë qenë skuadra që shpesh herë kanë marrë dhëtë që se meritojnë. E çuditshme është që Anglia, shpikësja e futbollit, se ka fituar asnjëherë këtë trofe. Po, edhe në Angli është pa diskutim që aty luhet futbolli botëror në Angli. Vërtet. Megjithatë, ato ndoshta edhe në kampionatin botëror që kaloi atëherë mund të ishin rivale shumë të denja, por dhe këtë radhë unë i shoh pa të denja për të qenë kampionët e Evropës. Profesor, unë të falenderoj shumë që ishe në studion në zonat e Falenderoj edhe ju edhe që një kënaqësi. Pa diskutim që rikthehesh edhe një herë në Radio Televizionin Shqiptar. Mirë, kemi mbritur në fund të emisionit dhe për ditën e sotme, do t'ju lënë në shoqërinë e klipit mbylles që e kemi vendosur sot, të japim disa nga golat më të bukur të historisë së kampionateve europiane në ritme të këngës zyrtare Fire të kampionatit europian Gjermani 2024. Le t'ju urojmë suksese kombëtares të shtunën në mbrëmjen e orës 21 në Dortmund përballë Italisë, ndërsa bashkë do të shihemi të hënën në orën 18:30 në RTS Definition. Mirë takofshim.